Kur zgjedhim një destinacion turistik për të kaluar pushimet, duhet të informohemi edhe për shërbimin shëndetësor që ofrohet në atë zonë. Shumë prej pushuesve në Durrës nuk e dinë që përgjatë vijës bregdetare ka ambulanca që qëndrojnë në dispozicion gjatë gjithë kohës. Nuk dim gjatë, derisa që kemi qenë mirë dhe nuk kemi interesuar. Nuk kemi ndjeni, s'kemi shkuar. Kemi qenë mirë me gjithë kalamajt. Në fakt, prezenca e autoambulancave në plazhe është një risi për këtë vit në qytet. Por jo vetëm, drejtori i shëndetit publik tregon se mjetet e urgjencës janë vendosur edhe në pika të tjera si tek Shkëmbi Kavajës, Gjirilalzit dhe në plazhin e Ishmit, ku personeli mjekësor shërben me tre turne. Gjatë kësaj kohe ne kemi qenë në negocime të vazhdueshme me Ministrinë e Shëndetësisë dhe përfundimisht ne e kemi këtë buxhet, i cili do të na shërbejë qoftë medikamente, për pajisje të ndryshme që kanë nevojë ambulancat, si dhe për mbulimin e dy ambulancave me karburant për transportin e smurëve nëse dohet nevoja për në spitalin e Durrës. Sezoni turistik ende nuk ka arritur në pikun e tij në Durrës. Shumë pushues dhe turist pritet që të mbërrin në fund të muajit korrik dhe gjysmën e parë të gushtit. Përvoja e viteve të kaluara ka treguar se kjo është edhe periudha ku shtohen rastet që kërkojnë ndihmën e bluzave të bardha.